Kjo motra thotë: "E kam vajzën 2 vjeçe, po nuk më flet, nga ana mjekësore gjithçka është mirë, pra çfarë më këshillon?" Ah, unë të këshilloj mos më ngut, mos më bë vezvese, mos mi marrë gjanat me siklet. Sabër, sabër, nuk dihet ku an hajri, herët është. 2 vjeç, pse më mundu me zor, çdo sen me bo me njëherë me zor. Sabër. Nuk ka ma mirë se mi lon gjërat në mënyrë proceduriale, dhe më thonë, ka dal dal me shku. Gjithmonë me siklet kur ti merr një gjanat, dalin ma keq. 2 vjet. Alhamdulillah. Largoje prej telefonit, largoje prej internetit, prej këtyre rrjeteve sociale, afroje me shoqe, me shok atje, nëse tash është hala e vogël, folni ju asaj, më thonë, pse jo mi lexu Kur'an për në mësysh për qef, e keni pas te mjeku, vazhdoni mas një 2 vjetë, le t'i bën një 4 vjet, te lokopedi me qu, e kështu me radhë, ka dal dalës. Jo me siklet senet. Ka dal dal motër se bëhet.